razgovori koji su zapamtljivi, zato što dolazite u sobu u kojoj će početi dijalog nepotpuno sigurni. Da li će zaista sve ono što je vaša volja da dijalog počne, da li će se ostvariti u toj sobi? Kjo sigurisht që një fillim nuk ka qene e lidh, sepse ka edhe me tutje shumë para gjukime në dërmjet dy shoqrive, sepse nuk e kemi ditë se cila do tjenë reagimet reciproke, sepse kemi kalu në për sfidat e mdha dhe kemi një të kaluar jo të lidh dhe të dhimshme. Te mi se ponudila prilika da razgovaram i dogovaram se o budućnosti Beograda i Prištine sa ženama koje donose odluke u Prištini, ja nisam mogla da propustim tu šansu. Po pozitën jo të favorshme të grave brenda partive politike, kemi pas dhunën në familje të përbashkët, kemi pas pozitën e pafavorshme ekonomike të grave në raport me burrat dhe kanë qenë arsyet të cilat na kanë shty që të kërkojmë që të ulemi edhe të vendosim një kontakt. Basic idea was to bring together prominent women from Pristina and Belgrade to bring them together to one table. So it was our two sister missions, the mission in Kosovo and the mission to Serbia, developing and implementing this idea. It started with the first meeting in early 2012 in Budva. So in a third place outside of Pristina, outside of Belgrade, and because it was in this place, in Budva, a third place, we call this process since the Budva process. The first meeting was, if I can say, kind of an icebreaker. We must have in mind that it was 1 year before the agreement, the Brussels agreement between Pristina and Belgrade. And so it was supported by the same kind of idea of bringing positive change and having this through people meeting together. When you have wars, after the war, you have a peace process. And in the peace process, you need new actors. Because the old actors who made the war were the ones who made the peace too. But if we want to come to the normal peaceful situation, to normal development of the countries, you need new political actors. And who are the most interested actors in normal life? These are women. And they were aware of it in the Balkans. They were aware of it and they were enough organized, enough connected regionally, that they could come together and they could push for getting women at the table of the peace process in the Balkans. Razmišljam šta bi bilo merilo uspeha žena u politici i više mi se ne čini da je pitanje brojeva i pozicija to glavno pitanje, zato što se plašim da ćemo onda ući u ovu priču kako da pobedimo muškarce na njihovom terenu, po njihovim pravilima. Čini mi se da stvari na kojima bi vredelo raditi jesu pitanje solidarnosti. Solidaritet je još një koncept që ka egzistuje edhe para demokracisë në një farë formë, ose më dështë edhe paralelisht. A konceptin e solidaritetit të kemi pas edhe shoqërinë tradicionale, me thonë, pas një farë lojë solidaritetit. Nuk është koncept kriteri, por poenta është se qëvarë të qovë që është, a i bazohet vetëm në një komponent, e a i është vullnetare. Na nuk mundemi asnjëherë kërkon me detyru me qenë solidar. Por në një farë forme, a i solidariteti ushqe, ose a i solidariteti në një farë forme kultivohet. Ina, hajde da počnemo svi jedni druge da podržavamo, iako će mene neko možda da osuđuje zbog današnjeg susreta sa poslanicama i uticajnim ženama sa Kosova. Ja mislim da je važno da ja vama danas dam podršku, vi meni na Kosovu da date sutra podršku kada ćete spomenuti moje ime kao ženu na koju možete da računate kada treba pričati o normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine. Obavljamo se na posredovanje kursu u rani i reosu u rani.
Prva reč koja mi pada na pamet kad govorimo o promenama koje žene donose u politici je konstruktivnost. Zato što u Srbiji još uvek prolazi samo taj muški način razmišljanja i ponašanja, a to je šta ću ja da budem, a ne šta ja treba da uradim u ovoj stranci. Jer obično kažu, žena kada dođe u političku stranku, u političku organizaciju, bilo da je to na lokalnom nivou ili na nekom višem nivou, ona pita šta je to što treba da radim, a muškarac uvek pita šta je to što ću ja biti u ovoj stranci. Ja zato govorim stalno o tome da isključivo kandidujem žene kad god sam u prilici. Muške kolege se sa tim ne slažu, ali ja kažem, vi uvek kandidujete muškarce. Nisam čula da neko od vas kandiduje ženu po defaultu. Oni kažu da, ali ta žena možda nije dovoljno sposobna. Ja kažem, ne mogu da vam iščitam spisak muškaraca koji nisu dovoljno sposobni pa su kandidovani na određenim pozicijama. Gruaja në fakt është gjysma e popullatës, është 50% i popullatës kudo në përbot. Prandaj, në qoftë se parlamenti, apo komuna, apo qeveria, nuk kanë këtë harmonin natyrale të 50% të popullsisë, atëherë ato struktura, ato institucione në fakt nuk e përfaqësojnë realitetin i cili ekziston. Prandaj, është domosdoshme që gruaja të jetë prezente edhe në qeveri, edhe në parlament, edhe në komunë, edhe në institucione tjera, pasi ajo bashk me pjesëmarrjen sjell edhe mënyrën e mendimit, sjell nevojat, kërkesat, aspiratat e gjysës së popullsisë, të cilën ajo më së mirti vetë mund të paraqet. Nuk mund të presim që burrat të jenë ata të cilët do të flasin në emën të grave dhe në anën tjetër të largojmë gratë prej vendimarrjes. Vendimarrja duhet të jetë proces i cili duhet të inkludon, të ketë mbrenda atë harmoni natyrale e cila ekziston në shoqëri. Unë shpesh edhe them, kuotën nuk e kanë zbulu njerëzit, kuotën e ka zbulu Zoti, sepse për ndryshe nuk kishin lind 5 djem edhe 5 vajza, po kishin lind 9 djem edhe 1 djalë. Më kujtohet kur jemi taku në Budv për herë të parë, ka qenë një takim i cili ditën e parë ka qenë vetëm ma pak bisede, ma shumë shiqim i njëra tjetrës, ma te për ato fotografit e dhunës, fotografit e historisë së afërt të cilën e kemi pas, ma te për fotografit prej politikave të pafavorshme në për të cilat kanë kalu këto dy shtete, por pas kalimit të ditës parë kemi pa që në të vërtet i kemi edhe problemet reale, problemet të cilat ekzistojnë në familje, në shoqëri, ato të cilat janë të përbashkëta. Në takimin e dytë ka nisë pak më ndryshe, ka nisë një bisedë pak më e hapur, ndërsa në takimin e tretë veç kemi vendosur një agendë të bashkëpunimit pak në një nivel më të lartë. Znate, mnogi diplomate koji su veoma zainteresovane za normalizaciju odnosa između Beograda i Prištine pitaju, dobro, osim visoke politike i premijera, predsjednika koji o tome razgovaraju, da li mislite da zaista ljudi svakodnevno u životu Srbin i Albanac mogu da normalizuju svoj život? Jer oni ne veruju to. Strane diplomate ne veruju u to. Ali i sa jedne i sa druge strane ćete čuti da, to je apsolutno moguće. I mi to moramo da uradimo zbog svoje dece, zbog ovog regiona, zbog neke budućnosti koja sve nas čeka. A bolje da je pravimo mi sami nego da nam je pravi neko treći i nameće. In the beginning I really didn't see it in the way that I see it today, because for me it was, I took it for granted, because it came for me for granted to be part of the society, to have access to all kind of educations that I wanted or job positions. So I really didn't see what is the big fuzz around it. And I really didn't believe in this, not necessarily believe, but I didn't see myself as this person who joined this feminist movement and
all these theories around it. But by the time I came to realize that not everyone is in the same position as I am, and I still don't see it necessarily as a women's issue, I see it as a human rights issue. Kada je neka žena na nekoj poziciji, onda jednostavno ona ne treba da bude tu samo zbog toga što je zbog neke svoje lojalnosti ili već ne znam kojom odlukom na tom mestu, nego zaista treba da počne da koristi svoje moći i zbog sebe i zbog budućih koleginica. Por na flasën e përkëtu në se pakëm Kosovë dhe që jam për shtë dit edhe ma pak gratë që dojmë përfshi politikë, që në dojmë përfshi fare në parti politike, sepse shohin një piktur ashtu e cila nuk është tërhece, ku tregohet pikërisht kjo, pa fuqia, jo fuqia. Edhe tani ajo, për shka kam u identifiku une, me një farloj pafuqie kolektive, nëse une jam shumë mirë aty në pozitën teme si shefe e departamentit, edhe jam e vetëmja femën, e vetëmja grunë në departamentin e filozofisë, po jam shefe e departamentit, ha? Pse kam e hi unë e parti politike edhe me mu identifiku me një farë dështimi kolektiv. We're still not aware of what is the real value of gender equality when we speak about politics. It's very often very superficial, very formal. You know, it's probably getting better in terms of numbers, but in terms of, you know, understanding what is the women perspective in politics, I think we are sort of losing. If you stick with your beliefs that I work and there are criteria for hard-working women within the party, then I will be something. If I stick to that, the success will be very poor. The other choice is to learn how men manage to become something, someone within the party. It means learn the rules they use within the party, then use the rules they use within the party, and then change the rules. Svi vam kažu, sve ti je dozvoljeno, imaš sva prava, ali kada dođe do ostvarenja prava, onda vidiš sve prepreke. I to je tako u politici, to je tako u biznisu, u kompanijama, to je tako u položaju žene pred bankama, pred crkvom, pred društvenim pravilima, nepisanim, davnim. Dakle, živimo u jednom krajnje licemernom statusu, imaš sva prava, ali ne, primenjena. Ako hoćeš se primene, moraš za njih da se izboriš. A koliko ljudi nije spavalo? Problem sa stavom većine prema ženama je vrlo jasan kroz pokušaj omalovažavanja i stavljanja na njeno mesto, samo zato što je žena. I kada to osetite, intuitivno ili verbalizovano, onda je jedino što možete da uradite da se ne date omalovažavati. To je ipak proces. Fundfundit, një grua duhet të punoj tri herë më shumë se një burë në mënyrë që të vjen shpreje. Pra ndaj, konsideroj që edhe volumi punës, edhe dedikimi, edhe performanca është 2-3 fish me e madhe dhe do mos do edhe rezultatet, edhe pse jo çdo herë njifen dhe pranohen nga shoqëria, janë më të mëdha. Po, konsideroj që e mira tek gratë në politike është sa ato veprimet e tyre i bëjnë zakonisht në të mirën e të tjerve dhe nuk ndalen vetëm të interesi personal, karriera, politike ose mundësit të cilat do të arrijen personalisht për mes një procesi. Konsideroj që kur ne jemi takuar me qëllime që të gjejmë mënyra dhe forma të komunikimit të cilat do të avansojnë proceset në të dy vendet. Këto takime nuk kanë qenë domosdo dhe nuk kanë qenë fare, do të takime për të fotografuar dhe për të arritur pojena politik ndërmjet liderve, si që ka ndodhë në anën tjetër, do të kur kemi takime
ndërmjet liderësh zakonisht i kemi pa që janë shumë artificiale dhe janë në të shumë të nerosteve të bazuara në fotografi sa për të plotësuar një kriter në raport me Bashkimin Evropian. Jo, takimet ndërmjet grave deputete kanë qenë shumë më substanciale, kanë trajtu çështje shumë më substanciale të rëndësishme të bazuara në nevojat dhe prioritetet e qytetarëve. Dhe interesat personale të karrierës, të politikës, të partisë kanë qenë fakt në rend të dytë. Žene lakše pronalaze međusobne sličnosti, jer je matrica, narativ u kojem smo odgajane isti širom planete. I onda ako imate pred sobom političku razliku, onda uklonite tu političku razliku i gledate a šta vam je identifikacione, identitetska razlika na osnovu koje možete graditi dijalog. To je recimo bio osnov za dijalog žena iz parlamenta Srbije i sa Kosova, jer mi ličimo. I u tom smislu je to revolucionarna stvar, pošto se svaka netrpeljivost, svaki konflikt zasniva na tome da smo jako različiti. Iako kao mi žene pošaljimo poruku da smo jako slične, to može da bude mnogo dobro za procese u budućnosti. Grot jo njëherë më të gatshme që të dialogojnë, sepse konsideroj që njëherë vullneti i tyre për një të ardhme më të sigurt për fëmijët e tyre, për shtetet e tyre, për vendet nga vinë, në fakt vjen shprehje edhe për faktin e identitetit gjinor. Do të jashtë identiteteve politike, si gra, ne kemi edhe identitetet gjinore. Jemi gra, jemi nana dhe jemi jashtëzakonisht shumë të fokusuara në çështjet që lidhen me sigurinë e të ardhme, sigurinë e fëmijëve tonë, të djemve dhe vajzave tona. Okolnost da danas, evo odavde, da izađemo sve, da prošetamo do centra grada toga. Znači ćemo pet oglasa gde se traži za radno mesto koje podjednako mogu da obavljaju žene, muškarci, mladi i stari. Znači ćete oglas, traži se žena, traži se devojka za rad u od 20 do 30 godina starosti. Fotografije poželjnice. To je nešto što na mnogo načina moramo učiniti svi da se to ne sme, da to što bude jasno da se to ne sme. Trenutno po zvaničnim podacima nekde oko 400.000 žena koje su nezaposlene, da ono što je dobro, sve vi koje ste radile, da dostignemo neke rezultate gde se sada nalazimo, dosta smo postigli s aspekta da je ranije pitanje zaposlenosti, uključivanje žena, ili kada je u pitanju ekonomsko osnaživanje, kada je u pitanju žensko preduzetništvo, dosta su se na bolje pomerile granice zadnjih godina. Smatram da samo ekonomski nezavisna žena može biti slobodna žena, može biti srećna žena i žena koja može imati apsolutnu funkciju odlučivanja po svim aspektima u društvu. Te na shumim se problematik, për shambull, është mos marja të vashëgimis, e cila ju takon grave si pas ligjit. Do të të ligjit është i mirë dhe parashet që në rast të vdekjes prindit, do të të trashëgimit në njërësit, trashëgimtarët jo të barabart, pa marë parasush po anestial, jo të barabart para ligjit, ta trashëgojmë pjesën e cila ju takon. Kjo që dhe kjo ne nuk rëndur, do të nuk respektuar një vullnet të femrave, apo të motrave të grave që kanë vlezër, ku ato heqe ndur me vullnet dhe pasurin qoftë pjese të tokës, qoftë qka do që tjetë jarën vlot. Është, dhe më dhënë, një bashkëpunim pak më të madhë, ose madhë nështë ma intenziv me pas me aktet në sektore tjera. E kam thonë edhe për para, sidomos me sektorin në shoqëri civile, e sidomos edhe me mediat. Menoj që mediat është jashtëzakonisht e rëndësishme që ti kemi aleat, sepse mënyrën që shi portretizojnë gratë, mënyrën që shi paraqesin edhe këto svidat apo problemet e grave. Najlakše je uzeti izjavu nekog muškarca, političara, lidera, predstavnika vlasti, nego i stručnjaka i tako dalje, nego uzimati izjave od žena koje su na tim ili sličnim pozicijama. I mislim da je upravo na nama, dakle na meni, velika odgovornost medija, kakvo društvo ostavljaju. Ja sam pokušala da onako
na brzaka sastavim spisak medija u Srbiji gde su žene na rukovodećim mestima. Tako da, kad biste pogledali te podatke, rekli biste pa ne možda. Šta da zamerimo, ostvarili smo više nego jednakost i ravnopravnost u medijima. Situacija u medijima je jako teška. Ja ne bih imala toliku veru u medije da sam na vašem mestu. Lepo je što ona postoji. Ali moram da kažem, a da bi bilo u kontekstu ovoga o čemu govorimo, žene su pale i kao žrtve jednog pojačanog pritiska koji se događa u medijima. I think that in this struggle between men and women, we are losing the sight of really going at the core of the issue. Rather than fighting men, we should really try to, you know, empower them to work with us towards changing. I think it looks naive, but I think it's very democracy is more inclusive when it represents the whole society. Half of the society are women. It adds to the legitimacy when broad parts of the society, and that which would mean both half of the society are included. What is very good, I think, is that now, after these first meetings, the relations have become, I would say, quite natural, and these women, they pick their phone up and then they call and they discuss now even between the meetings for practical issues. So I think that's a very good perspective, and we can hope that it will also attract many other women in such a process. Kur ju keni një mas kritike dhe kur kjo mas kritike është lidhë të rrëth një koncepti të përgjithshem që është mbi partijak, që nuk një dalime etnike, që është regional, që takon gratë nga Kosova, nga Serbia, nga Malizi, nga Bosnia, nga i gjithë rajoni, sepse në të gjitha këto takime vinë shprehje sfidat dhe problemet e njëta. Ne mund të kemi dalime, mirë po kur bëhet fjalë për çështje gjinore, gjajshmërit dhe sfidat jonë të njejta, dalojnë shumë pak. Do thot, pavarësisht se në cilin pjesë të rajonit të Balkanit jetojmë, për shembull çështja e pronës dhe trashëgimisë është problem për të gjitha gratë, është problem punësimi, është problem dallimin dhe paga, është problem gratë dhe pozicionimi tyre në partitë politike, do thot, ka shumë më shumë gjajshmëri se sa dallimi. I da pokažemo da razumemo da vlade mogu da sklapaju sporazume, ugovore, mirovne, kako god ćete. To vlade mogu da rade. Ali samo ljudi tamo gde žive mogu stvarno da naprave mir. Mendoj që grat kanë aftësi që të punojnë së bashku, grat kanë aftësi që të artikulojnë problemet, dhe është e mira që të gjitha shtetet e rajonit e kanë perspektivën evropiane dhe mendoj që kontributi i grave në këtë perspektivë evropiane do të jetë shumë i rëndësishëm. Prandaj mendoj që duhet të vazhdojmë këtë komunikimin edhe duhet të vendosim raportet përmes së cilave do të ndihmojmë qytetarët tanë të kenë një jetë më të mirë. Ima jedna šala, kažu, politika je suša ozbiljna da bismo je prepustili muškarcima.